Am lexu edhe unë një eksperiment që e kam bërë përvësh. Okay. A me thona? Jo, okay. Ka qenë helmimi i bletës, që të njëjtën në një ambient toksik, blet të rritura në një ambient po. Toksik dhe blet të rritura në një ambient më të qetë, pa zhurma. Blet të lumtura, po. Me muzikë më duket ka qenë, okay. Me muzikë të lehtë, të mirë, qetësuese, relaksuese, ndërkohë një koshare me blet me një ambient të zhurmshëm, me zhurma të njerëzve. Bletët kanë qenë shumë agresive dhe helmin e kanë pas shumë të rënd. Ndërkohë që bletët e tjera kanë ecë mbi lëkurën e njeriu, edhe nuk kanë sulmuar. Jo, arsye është një eksperiment që vazhdimisht po vërtetohet, nëse mund të më thonë, që mjekësia e quantum medicine apo përmes energjisë ka një rol të jashtëzakonshëm në mënyrën e jetesës të cilën e bëjmë ne. Na shumë shpesh e kemi rolin e shtrigës kur jemi nëna, se i nalim me konsumu ushqimet e pashëndetshme, e thoa edhe vetë. Tash këtu jam shumë konfuz. Çka në thonë, e marr djalin dhe i bëj salsiçë çdo mëngjes, duke i dhënë vargje tash. Nuk do të ketë ndikimin e njëjt, nuk do të ketë ndikimin e njëjt krahasuar nëse ti hapësh salsiçë, duhesh ha shpejt se vajti vonë, se duhet vishemi, se duhet. Mirë, dhe do të jesh gjithkohon i stresuar. Mund jam një herë njëjt me fjalë dashurie një salsiçe. Faleminderit. Gjithçka është në ekuilibër. Fëmijët e mi kanë me të blenë dhuratë për këtë informacion. Sa më ka marr malli ti për çfarë me rrit. Jo në rrit shumë. Mirë, deshta me e këthi pak në shaka që të kuptojnë edhe shikuesit. Ka shumë rëndësi edhe jo vetëm për ushqimin, po ka shumë rëndësi energjia që marim. Absolutely. Kjo e vërtetojnë, Sara, nëse je duke qajtë për një moment dhe po ndihesh keq, vjen një person afër teje të fletë mirë, ti e ndron disponimin. Kjo është ose që po ta marr një shembull konkret për me vizualizu në playlistën e muzikës në makinë, kur është një këngë set që ka tekst me një përshkrim të qartë. Po, je në shtan makinë me energjinë më të mirë mos me ti the vosh në këngë. Mas saj kur del një këngë tjetër që është shumë që më ndër shumë happy, ti prapë ndron energjinë. Domethënë një muzikë ndikon, le mos flasim. Ne kanë marrë jetën vetës për shkak teksteve muzikore. Kështu që muzikoterapia është terapi më vete, kështu që ka shumë ka dhe ato specialitet. Dhe mbi të gjitha në pjesën e quantum medicine është vetë NASA e cila po bën eksperimente pafund, madje një shkencëtar i NASA-s ka krijuar një tapet elektromagnetik e cila ka energjinë shuman, që është energjia e tokës, mos gaboj 7.28 Hz, dhe është rrjen aty të gjithë personat që kanë dhimbje nyje, shkocka, probleme me migrenë, probleme të ndryshme, dhe se ne kemi humbur nga energjia e tokës. Vetëm sa ajo duhet me undje, Diola, apo duhet me u përjetu, jo vetëm ta bëj se është obligim. Kjo është çështja që fillimisht duhet të ndërgjegjësohesh. Sakt. Duhet të jesh i bindur që ajo gjëja të funksionon dhe pastaj ta vendosësh në praktik. Është një fushë shumë e gjerë ku bën pjesë dhe meditimi për shembull. Që un kam shumë vite që e praktikoj, kështu që janë shumë elemente të bukura që un shpresoj qoftë edhe 1% të ka prej tyre dhe t'ju ta ndaj me juve do të ishte mrekulli.